Ditët e para të muajit gusht kanë sjellë një fluks të jashtëzakonshëm udhëtarësh në portin e Durrësit. Shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në vendet e Bashkimit Evropian, po kthehen në vendlindje për të shijuar pushimet verore, dhe po ashtu i madh është edhe numri të huajve që vinë në Shqipëri përmes detit. Autoritetet portuale parashikojnë një fluks ditor prej rreth 6000 udhëtarësh që hyjnë dhe dalin përmes këtij pike kufitare, duke përdorur 5 tragete që operojnë në linjat Durrës, Bari dhe Durrës Ancona e anës Sjelltës. Përshëndetje. Si u shkoi udhëtimi? 5 minuta. Nga jeni? Nga Shkodra. Po shkoj në Dibër, kam shtëpinë në Dibër. Për pushime. Po Shqipëri është shumë e bukur. Un kam 50 vjet xhanë, po kam 20 vjet, mas 20 vjet që po vi këtu. E kthehemi për pushime për njerëzit tonë të afër të pa. Turistët e huaj vinë me shumë kuriozitet dhe entuziazëm për të zbuluar bukuritë e Shqipërisë e për të shijuar mikpritjen e saj të veçantë. We went to the north of Albania. Ne shkuam në veri të Shqipërisë, në Shkodër dhe Theth, bëm hiking. Përgjatë muajit korik, në portin e Durrësit kanë mbërritur rreth 85000 udhëtarë, ndërsa në Dali janë regjistruar 27.021 pasagjerë.